Përshëndetje juve. Në këtë video dua ti jap përgjigje një pyetje e cila shtrohet për dekada të tëra në lidhje me raportet izraelito-amerikane si dy shtete, hebreje amerikane si dy kombe. Në disa nga analizat e mia, intervistat e mia kam folë për historikun e marrëdhënieve midis këtyre dy kombeve, nisur nga koha e Kristofor Kolombos, kur para kjo Portugalia e më pastaj Spanja fillojnë dëbimin e hebrejve, ikin një pjesë e tyre në Holland, me që ishte vendi i parë demokratik që i njehte të drejtat edhe të hebrejve, një pjesë më e madhe prej tyre shkojnë në Perandorinë Osmane e një pjesë të tyre e merr Kristofor Kolombo në anijen e tij dhe me ta zbarkon në brigjet e Atlantikut në kontinentin Amerikan ku e zbulon rastësisht. Pra është një pyetje të cilës i japin përgjigje, mundohen të japin përgjigje, por asnjëherë nuk është thënë fjala përfundimtare në lidhje me raportet e këtyre dy taboreve, këtyre dy entiteteve. Miq, sigurisht ju ka rënë me dëgjuar nga unë e me lexue, ku disa herë kam thënë se nuk i dëgjoj fort lajmet sa i përket politikave ndërkombëtare. Nuk bazohem fort në shkrimet ditore që bëhen në formë lajmesh. Në të kundërtën e kësaj, ka vite të tëra, ndoshta 20 vjet, që unë koncentrohem kryesisht në artikuj të botuar në për periodik. Periodik ju thuhen revistave shkencore që bëhen në 2 muj, në 3 muj, në 6 muj, në një herë në vjet, varsisht prej revistes, në libra, në analizat të penave më të mprehta, në lidhje me politikat ndërkombëtare e sidomos në lidhje me lindjen e mesme. Përse koncentrohem në këto dhe përse më kanë interesuar vazhdimisht ngjarjet të cilat kanë lind në lindjen e mesme. Edhe për shkak se kam jetuar një kohë të gjatë në Egjipt, në Dubai, pastaj në Turqi, por edhe për shkak se kam zbuluar me kohë se lindja e mesme është rajoni të cilin e paskëshkrijuar Allahu të tillë që historia i fal një determinim të tillë që lindja e mesme ti përcaktoj edhe politikat më të ndjeshme ndërkombëtare. Prandaj kam thënë se njohja e lindjes së mesme ndihmon shumë në njohjen e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe të politikave ndërkombëtare. Dikush mund t'i bje në fije ashtu kështu, edhe pa politikave ndërkombëtare, edhe pa e lexuar lindjen e mesme. Nuk them se është kusht i patjetërsueshëm, por e kam një bindje të thellë se nëse nuk merren parasysh ngjarjet në lindjen e mesme dhe ato që ndërlidhjen me lindjen e mesme, nëse flet për politika ndërkombëtare, qoftë edhe në Ballkan, në Evropë, në Azi, në Amerikë, disi më duket se niset prej gjysës rrugës. Për shkak se te gjysa e parë, bindjen e kam se ajo gjys është e mbushur me ndërthurjen e ngjarjeve që kanë të bëjnë me lindjen e mesme. Një kohë kam qenë abonues i rregullt i disa prej periodikëve kryesor në botë që flasim për lindjen e mesme, për Azinë, për Evropën, për Amerikën dhe mbase edhe për Turqinë.
bile një 2-3 herë në murin tim në Facebook i pata postuar disa titoj, disa foto me ata periodik të cilët i kam në bibliotekën time, jo për të treguar se ja çka kam, po duke menduar se po e intrigoj shikuesin, lexuesin tim aty, në mënyrë që ta kuptojnë direkt ose tërthorazi rëndësinë e përcjelljes së periodikëve. Pa i lexuar periodikët, studimet, analizat e penave të mprehta të politikave ndërkombëtare, mos rrahet dikush se e kupton se çfarë po ndodh në botë. Ndër njerëzit më kryesor, pas të cilit jam i pasionuar, shumë, e kam lexuar rregullisht, mos them çdo fjalë që e ka shkruar, në lidhje me Izraelin dhe me lindjen e mesme, padyshim se është edhe Jeffrey Goldberg. Se kush është ky njeri, se sa thellë ju hy gjërave, se sa e ka ndihmuar Izraelin që ta prezantoj si një fuqi që nuk guxon të anashkalohet nga administrata amerikane, administratat amerikane, do ta shpjegoj më vonë. Nisur nga ky njeri se çfarë ka bë, dhe të tjerët, bazuar në veprimtaritë e tyre, unë kam pas marrë guximin më shumë se një herë, se pa e lexuar edhe pa e mësuar historinë e Izraelit, shqiptarëve ju mbetet një tull eksik, mangu në murin e krijimit të së ardhmës së tyre. Sepse njohja e historisë së Izraelit është material, domethënë, me njoft atë histori, shqiptarët kanë çka njohin. Dhe raportet e Jeffrey Goldberg dhe të tjerëve si ai me administratat amerikane, mjafton të njihet kjo sekuencë, ky segment, për të marrë mësim edhe shqiptarët, se si njerëz të caktuar ndikojnë aq fuqishëm në administratat e superfuqive, në rastin konkret të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë video këtu, me izën e Zotit, do të mundohem, duke u bazuar në referenca, burime, të shpjegoj fuqinë e shëbave dhe të Izraelit, si dhe marrëdhëniet e tyre së bashku, raportet e tyre së bashku në relacion me botën. Mendoj se është një material interesant për cilin do ta dëgjoni tash. Miq, në 5-6 video të kaluara e shpjegova turneun e Donald Trump në lindjen e mesme, duke përfshi ndalesën e tij të parë në Arabinë Saudite, në Emiratet e Bashkuara të Arabe, në Katar, dhe pastaj kthimi i tij në Washington pa u ndal fare në Tel Aviv. Dhe kjo është bërthame asaj për cilën, sidomos për cilën dua të flas sonte. Ku janë për momentin relacionet Donald Trump-Netanyahu? Pse janë ftohtë këto relacione? A janë të vërteta? A do të jenë afatgjata? Si do të ndikojnë në politikat e tani e tutjeshme të administratës Trump? Apo mos vallë janë vetëm një fars, një fash brenda së cilës fshihet intenca e Donald Trump për t'i ofruar arabët me Izraelin dhe për t'i marrë edhe më shumë se $5.1 trilion që i mori nga vizita e tij e fundit në Golf,
në gjirin persik, në gjirin arabik, vetëm për 3 ditë sa qëndroi aty. Është shumë interesant në këtë vijë të përmendi se përveç që Donald Trump nuk shkoi në Tel Aviv, para vizitës së tij në Arabinë Saudite, Donald Trump negocioi një armëpushim me Huthit e Jemenit, edhe atë e lidhjen një farë marrëveshje, një farë negocimi e bënën, edhe atë pa kërkuar nga Huthit fare që t'i ndalojnë sulmet e tyre ndaj objektivave izraelite. Dhe është interesant se megjithëse që u hap lajmi se e ndali Amerika sulmin ndaj Jemenit, ndaj caqeve të Huthive, Huthit ende edhe sot e kësaj dite po raketojnë caqe të ndjeshme në Izrael dhe po bëjnë dame shumë të mëdha. Pardje sërish e kanë bombarduar, e kanë raketuar, se njëni ma tërheqi vrejtjen tha me raketa nuk do të me thëmë bombardim, po raketim. Kryesorja e kanë dëmtuar rënd sërish këtë aeroportin Ben Gurion. Përveç këti akti, Donald Trump e autorizon një ekip të tij për bisedime të drejt për drejta me Hamasin, në të cilat bisedime Donald Trump zotohet se do të lejon hyrjen, do të ndikon në lejimin e hyrjeve të ndihmave urgjente humanitare në Gaza, ama në këmbim të lirimit të një të burgosëri që është me shtetësi amerikane izraelite dhe Hamasi e liroi. Këto akte, këto lëvizje amerikane, të cilat u shfaqen befas dhe papritur askush në Izrael, do më thonë, u shfaqen pavarësisht kundërshtimit dhe kërcënimit Izraelit, se do të ndërmarin hapa që nuk do t'i pëlqejnë në të ardhmen administratës amerikane, këto gjëra tronditën edhe njerëzit me bindjet e vjetra të cilët vazhdimisht kanë debatuar në lidhje me marrëdhëniet strategjike midis Washingtonit dhe Tel Avivit. Debatet se cili për cilin punon, kush ndaj kujt është bosi, kush kë e komandon, kush kë e shfrytëzon, debat ky që filloi të zëvend në për studiot kryesore, në për studiot e televizionave kryesore në botën perëndimore anglosaksone, por që të merren me këtë çështje sërish dhe seriozisht njohësit më të mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare, historianët e Izraelit, akademikët, ekspertët e politikave ndërkombëtare dhe disa të tjerë. Shikuar në këto debate dhe bazuar në leximet të cilat i kam bërë, mos them për 2 dekada, lirisht për 2 dekada, duke i lexuar ata periodik, ato libra dhe ato studime, kam zbuluar, kam pasë janë 2 tabore në lidhje me temën. Njëri tabor thot se, apo ta quaj kështu, bazohet në manipulimin e sistemit politik amerikan nga lobi cionist brenda shëbave, e ky lob cionist e bën këtë, e shfrytëzon shëban për të shërbyer interesave të Izraelit. Grupa tjetër, kategoria tjetër e shkencëtarëve, historianëve e ekspertëve thonë se shëbat janë shteti që i përdor hebrejt, cionistët dhe Izraelit për interesat e veta. Se cilët e kanë përgjigjen përfundimtare, cila është përgjigja përfundimtare, askush deri më sot nuk mund të thot. Mbase
nuk mund të them edhe une. Si fillim i temës, konstatimi jam është se hebrejt dhe amerikanët si dy etni, si dy kombe, dhe Izraeli dhe Amerika, Shëbaja, si dy shtete, janë të lidhura, të ngjizura mes vete, bashkë si mishi me thonin. As njëra pa tjetërën nuk mund të qojnë në këtë nivel si që janë duke e quar jetën dhe fuqin e tyre. Rënja e Izraelit do të thot fillim drastik i rënjes amerikane, si dhe dobësimi i Amerikës do të thot fillim i rënjes së fuqisë së Izraelit. Andaj e mbajnë lidhur njëni tjetrin dhe e mbështesin edhe në ato momente kur e gjithë bota është kundër diçkaje, Shëbaja, pa kusht, pa rezervë, pa limit e mbështet këtë Izraelin. Pikpamjen e parë, se Izraeli e shfrytëzon Amerikën, ndikon brenda politikave amerikane, sidomos në Kongres, tek republikanët dhe tek demokratët, tek të gjitha administratat amerikane, këtë pikpamje e mbështesin sidomos dy prej emrave më të mëdhej, mos t'i quaj shkencëtar politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I pari është John Joseph Mearsheimer, një gjigant i letrave të shkruara në shkencat e politikës, dhe i dyti është Stephen Walt. Këta dy e kanë një libër të përbashkët, janë dy autor të librit. Libri quhet The Israel Lobby and US Foreign Policy. Lobi Izraelit dhe politika e jashtme e Shëbave. Aty ata përmendin shembuj të tërë, ata të cilët e njohin gjuhën angleze dhe kanë dëshirë me kuptu relacionin Izrael-Amerikë, këto që po i përmendi shumë herë, shkurtazi dhe kalimthi, mund ta dohet ta gjejnë këtë libër dhe ta lexojnë. Është një studim që nuk mund t'i thuhet se është vetëm studim. Sidoqë që tjetë, në këtë libër Mearsheimer edhe Walti përmendin disa shembuj të cilët shembuj e forcojnë teorinë e tyre se lobi Izraelit brenda Shëbave i orienton politikat e Shëbave, ekonominë e Shëbave, politikat e brendshme mbas edhe sociale, e lemë diplomacinë dhe ushtrinë në interes të Izraelit. Përmendin natyrisht si shembull, si periudhë, e përmendin kohën kur administrata e presidentit George W. Bush po bënte përgatitjet për pushtimin e Irakut pas viteve, pas datës 11 shtator të 2001. Ka dhe shembuj të tjerë të cilët i përmendin, sidomos flasin për ndërhyrjen e lobit hebrej në politikat të cilat dalin nga Kongresi Amerikan, se si i mbajnë në duar kongresistët, si propozojnë temat të ndryshme, politikat të ndryshme, dhe si të gjitha këto më pastaj shkojnë në favor të Izraelit. Ngjitas me këta dy, do ta kisha përmendur edhe Jeffrey Goldberg, një ndër penat vërtet më të mprehta në Amerikë që e studion mirë Izraelin. Duke i lexuar publikimet e këtij njeriu, librat e këtij njeriu, dhe jo vetëm të këtij, por edhe që kam lexuar e pa masanej, unë
më pastaj kam thënë se shqiptarët duhet ta mësojnë historinë e hebrejve. Duhet ta mësojnë historinë e Izraelit. Jo për të marrë shembull një shtet i cili po bën atë që po bën tani mbi palestinezët e pafajshëm. Para gjysore unë e qita në murin tim atje një postim, një foto se çfarë thot një njeri me peshë në Izrael në lidhje me Hamasin, kur thot se qëllimi jon nuk është asgjësimi i Hamasit, por asgjësimi i çdo fëmije dhe çdo bebe që lindet në Gaza, çdo bebe palestineze. Dhe ne do ta pushtojmë Gazën dhe do ta asgjësojmë edhe fëmijën dhe bebën e fundit. Ky është synimi përfundimtar i Izraelit, ky e thot Haptas, gjë të cilën unë ka kohë që e them në qasjet e mia me ju këto, se me gjithë damin që ja ka shkaktu vetvetes dhe Izraelit sulmi i 7 tetorit 2023 që e bën Hamasi, ky akt i Hamasit nuk është arsyeja e nisës së kësaj lufte të Izraelit kundër palestinezëve në Gaza dhe në rripin perëndimor. Kjo është vetëm një arsye e vogël për të vazhduar procesi izraelit i nisur nga viti 1948 që është temë në vete. Kush është Jeffrey Goldberg që i ndihmon kësaj teme të cilën po e shpjegon? Ky është një hebrej amerikan i lindur në Amerikë, fakultetin e kryen në Universitetin e Pennsylvanis, nga Brooklyni në Universitetin e Pennsylvanis. Gjatë kohës si student punon si ndihmës, a nuk di çka, në kuzhinën e kampusit të universitetit, pastaj shkon në Izrael, kthehet në Izrael, ku shërben në forcat mbrojtëse, forcat në ushtrinë izraelite, si roje ushtarake e burgut të Ksiotit. Gjatë intifadës së parë, para vitit 2006. Më pastaj, në vitin 2006, ky e shkruan një libër i cili bëhet bestseller për ata të cilët e përcjellin Izraelin dhe botën marrëdhënie ndërkombëtare. Kam pas fatin ta lexoj kohë më parë këtë libër, pa ta dëshiruar ta përkthej, por dinamikat e jetës kur nuk po të lejojnë që ti realizosh ato që po ke dëshirë dhe ato për të cilat kanë nevojë shqiptarët me i lexue. Librin e quajn Prisoners, a Muslim and Jew Across the Middle East Divide. Shqip, do me thonë, të burgosurit, një musliman dhe një hebrej përtej ndarjes së lindjes së mesme. E përshkruan situatën në lindjen e mesme bazuar në ato që ishe aty. Bëhet një pik reference për ata të cilët, si për ata që janë pro, si për ata që janë kundër Izraelit, për të pasur se çfarë po ndodh. Ky njeri më pastaj, përderisa do ta shpjegoj, do ta kuptoni pra edhe më shumë se pse kam qenë i pasionuar pas këtij dhe pse kam thënë që shqiptarët do ta mësojnë historinë e Izraelit. Për me pasë një person me ndikim, qoftë me pen, qoftë me biznismen i madh, kemi ne njerëz të fuqishëm ekonomikisht në botë, të cilët diplomacia kosovare fare nuk i merr në konsiderat. Njerëzit e fuqishëm ekonomikisht sot dhe sidomos gazetarët, youtuberët, ata të cilët i njohin politika ndërkombëtare dhe mund të deportojnë me lapsat e tyre, me idetë e tyre, atje ku nuk mund të deporton diplomacia normale, diplomacia rregullt, këta njerëz dohet politika kosovare ti shfrytëzoj mirë dhe ma mërmenja se për cilë biznismen
e kam fjallën. Nuk guxojmë të lihen njerëz me ndikim në fushën e afarizmit që janë të njohur në botë jashtë loje. Ata do të kenë vend gjithmonë në qeverinë e Kosovës. Do të kenë një zyre edhe nëse jo një post. Ata do të hecin në botë, ata ashtu kështu hecin dhe të shfrytëzohen kapacitetet e tyre në të mirë të diplomatisë kosovare dhe të politikës shtetnore të Kosovës. Shqipëria është një hap më parë, një hap përpara me Kosovën, ndërsa sa e një Turqien, që ka bo Erdogan, duke i tërhequr këta njerëz, duke i fut në lojë këta njerëz. Ibrahim Kalinin, që e ka pasën zëdhënës në presidencë, pastaj edhe shef i mitit, prej Amerikës e sjell në Turqi, e themelon atë institutin e njohur, institut kë i cili me studimet e tij, me kooperimin, bashkëpunimin e penave kryesore të botës, Erdoganit, diplomacisë turke ja qesin mbi tavolinë çdo gjë që i nevojitet për drejtimin e shigjetave, objektivave për fuqizimin diplomatik dhe shtetnor të Turqisë. Erdogani i thirr, ju jep hapësirë Ibrahim Kallinit. Nuk po them se jam bazu te ky, po une edhe njëre po e përmendi se nuk është e tepërt. Edhe ish kryeministrit Ramush Haradinaj, edhe të tanishmit Albin Kurtit, me shkrim ju kam thonë themelone institutin kërkimor, institutin shkencor, shtetnor, kërkimor për geopolitik, për studime strategjike, sepse do t'ju ndihmon shumë, jo zavens ministrat, marë pe atje, zyre, hajde tash pregaditëm. Këshur një YouTube, këshur në Facebook, këshur shka ka të shkru në për portale, në ndryshme në përbot, dhe që pastaj presidentja, apo kryeministri, apo ministri a jashme, hajde në Malezi, hajde atje, të shku rrugës me pas se qka ka atje, të ka atje. Tragedi. Jeffrey Goldberg është personi i cili Izraelit ja qet mbi tavolin ato shka ka në Amerikë dhe Amerikës ja qet mbi tavolin shtëpisë së bardhë atë që ka në Izrael, në Palestinë dhe në lindjen e mesme. Këtë dua ta them. Me shkrimet e tij, ky person, pasi kthehet në Izrael, punon aty, pas do kohë fillon si kolumnist në The Jerusalem Post. Pas do kohë kthehet në SHBA, punon si kolumnist në Washington Post, se dia guxoj me thonë diçka për gazetat tona, për portalet tona, lidhje me mu. Po du kolumnist kështu. Nejse, dështime, refuzime katastrofike. Thjesht nuk o puna këtu vish me kryeministrin, që pranon e s'pranon me hap institut. O vlo, na vetë dijen e kemi qështu. Ka që na punon kryt. Ka që kur thëm mashallah, s'po thëm pak, mashallah. Po, dohet më na punue ma shumë. Imaginoni, ti përveç kohës ditore në Kosovë nuk ka as një portal, a ekonomikisht kanë fuqi, që kanë kolumnist të rregullt që shkruajnë për një segment të caktuar të jetës. Na do të zgjohemi dhe do të marrim shembuj nga kombet dhe shtetet e botës që e kanë nis prej zeros dhe ja ku kanë mri. Ndërta është Izraeli. Dhe jo rastisht kam thënë se në një katedër të Universitetit Prishtinës, ndoshta në histori, ndoshta në sociologji, do të spakun një semester apo dy të mësohet historia e Izraelit. Mbesoni është botë krejtësisht në vete. Si ka arrit ky komb, ky popull, kaq pak në numër, sa shqiptarët, sot me u bo qëshjon. Për një me, nuk kanë faj që thonjë vetë hebrejt se jemi populli i zgjedhur i Zotit. Nuk kanë faj nga perspektiva e tyre, sepse sot të këqit mirë, po vrasin, nuk po vrasin, t'i lomi ato mohabete. Ata po ndikojnë edhe në Kongresin Amerikan. Pse shqiptarët nuk mujnë me bo një gjatë tillë?
Pse nuk konsolidohet lobi shqiptar në Amerikë me marrë model? Kanë diku e kanë ndihmu Kosovën, Allah i bereqet ju dhashtë. Lobi jonë në Evropën perëndimore, nëse ka lob. Pse nuk mlidhen njerëzit e fuqishëm, njerëzit me ndikim, kuadrët e krijuar me hoxhallart atje, me e bo një takim gjithë shqiptar në Evropën perëndimore, me i ofrue synimet, me ndihmu një tjetrin që njëj si që ju kam thënë vazhdimisht në ligjeratat e mia në xhamia. Jo, o diaspor shqiptare këto, mos kërkoni prej neve kanë në Kosovë, në gjeografi shqiptare, jo po ju respektojmë, jo po ju respektojmë, jo po ju anashkalojmë. Leni këto punë, nuk jemi në fuqi me ju respektu sa ju e meritoni. Ju boni ata që neve në mësoni se si duhet të veprojmë në raport me juve. Ju bëhuni lobi shqiptar njëjtë si që ka qenë lobi hebrej në Amerikë dhe e ka detyrua Amerikën ti orientoj politikat e veta në interes të Izraelit. Mund të bëni edhe ju diçka të tillë. Së paku zëri juaj, ju të knashuni ka ju mashtrojnë, jo për e bojmë një deputet, jo një përfaqësues e diasporës. Mashtrime politike janë këto, mashtrime ditore, ju bëhuni zëri i fuqishëm që ndikoni pozitivisht në politikat e brendshme. Këto në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi, në Shqipëri, gjithandej ku ka shqiptar në këtë gjeografin tonë. Jo rasisht Allahu i madhërishëm ngjarjen e kësaj e hijretit e përshkruan si ngjarja e dytë më e madhe në Islam. Pas zbritjes së Kur'anit, tauhidit, besimit në Zotin një, hijreti është ngjarja më e rëndësishme në historinë e Islamit. Shkëputja e pejgamberit, largimi, dëbimi, shpërngulja e pejgamberit nga Meka në Medinë nuk do të shikohet vetëm si një akt, si rezultat i një aktit fashizoid të mushrikëve. Jo, do të shikohet si një piknisje se si më pastaj diaspora muslimane në Medinë, nga Medinja, si e krijon njërin prej shteteve më të fuqishme të asaj kohe dhe civilizimin më të madh që e ka pas historia, civilizimin islam. Kush e bën këtë? Diaspora. Ka ndërlidhje këto që mund të nxirren gjana dhe që duhet të jenë mësim për neve. Dola pak prej temës, por inshallah e hajrit është e bereqeshme për të dëgjuar dhe kuptuar nga jo. Ky zotnia, pasit kthehet në Amerikë, punon në Jerusalem, këtë Washington Post, pasi që punonte më parë në Jerusalem Post, pastaj fillon si kolumnist dhe redaktor në The Forward, revistën The Forward, para kësaj punon New York Magazine, pastaj punon dhe New York Times Magazine, pastaj dhe New Yorker, pastaj në Atlantic së fundmi, dhe kur fillon të punoj në Atlantic dhe Atlantic, shkrimet e tij tani më, eset e tij janë pasqyruset morale, ndoshta edhe diktueset e vullnetit të tij, e vetdijes së tij, e dashurisë së tij të pafundaj Izraelit në politikat e brendshme amerikane. Përse e përmenda këtë person? Për të ardhë të pika se Donald Trump në një intervist para pak dite, kur pyetet për këtë The Atlantic, e thët tekstualisht, thët, nuk jam fan si madh i The Atlantikit, sepse për mua, përsa e shoh dhe e kam përcjell, është një revist që po falimenton keqazi. Përse? Sepse është pikërisht ky burr për cilin po flas, edhe ata dy para tij, edhe 100 të tjerë, të cilët po ja imponojnë administratës Trump nëpërmes shkrimeve të tyre, raporteve që i kanë krijuar me lobët e tjera, me biznismenet, afaristët, njerëzit me ndikim hebrej në botë, që t'ja imponojnë Donald Trumpit politikat në favor të Izraelit.
Kjo shka e thash deri më tani, flet në favor të asaj të teorisë se Izraeli, lobi cionist, hebrejt janë ata të cilët i përcaktojnë politikat e shëbave. Megjithatë, është edhe kategoria e dytë. Përfaqësuesi më eminent i teorisë së dytë është ky Noam Chomsky, e njefni, keni dëgjuar për ta, një prej kokave më me peshë mendimtari më me ndikim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 3-4 vjetët e fundit, edhe ky thot se janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që kontrollojnë dhe drejtojnë, orientojnë cionizmin, Izraelin për të shërbyer interesave të veta, do të thotë të shëbave gjeopolitike në lindjen e mesme, dhe vazhdon Noam Chomsky duke e marrë nën kontroll lindjen e mesme, shëbaja, administratat amerikane e mbajnë nën kontroll çdo cep të botës. Çdo cep të botës. Pra, dy teori që kanë. Edhe kjo, edhe kjo. Megjithatë, që Noam Chomsky e përmend si arsyetim, tash si argumentim, dhe këtë nuk e thet vetëm kjo tash që po du me e shpjegue, e merr si rast ilustrues se shëbat e përdorin Izraelin për interesat e veta, rastin thet Tripalesh i vitit 1956, atëherë kur Izraeli, Franca dhe Britania e Madhe po e luftonin dhe bombardonin ashpër Egjiptin. Presidenti i atëhershëm Amerikan, Eisenhower, urdhëron Izraelin për 24 orë që të tërhiqet prej Sinajit. Dhe Izraeli detyrohet të tërhiqet. Një shembull tjetër që e përmend kjo kategori e njerëzve dhe sidomos Chomsky është lufta e Xhirit e vitit 1909, atëherë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë, urdhrojnë dhe kërcënojnë Izraelin të mos i përgjigjet sulmeve me raketa Scott të Saddam Husseinit që po e raketonte, bombardonte Izraelin. Për shka? Për të mos i turpruar apo qit në pozitë të keqe aleatët e Amerikës që po përgatitej tani lufta kundër Saddam Husseinit, aleatët e arab të Amerikës. Për te i kësaj, Izraeli urdhërohet që të mos i kthej sulmet, të mos e sulmoj Irakun apo ndonjë vend tjetër, edhe për shkak se synimet amerikane nëpërmes Iranit dhe vendeve të pasura me naftë, këto që i vizitoi Donald Trump para do ditë dhe i shtinin në xhep Cehatit edhe ato, $5.1 trilion, ishte në pyetje edhe interesi amerikan, shumë kritik që ndërthurej atë botë me Azin perëndimore edhe me Afrikën e Veriut. Në pyetje tash ishte Maroko, ishte Libia, ishte Gaddafi, ishte Algjeria, që po lëkundej në themel e raportit deri atëhershëm Algjeri, Francë, e që tash së fundmi veç e kanë qitë ma Francën prej aty, sigur e kanë hedhën ma tanë nga çdo vend i Afrikës. Prandaj nuk po pritoj me thonë se Macroni, Franca është. Djepi i civilizimit e se në fuqie kolonizatore dikush me ka pas gjysmën e botës në dorë. Sot Franca e Macronit është, qysh po e shohim Macronin. Mindzi që i pret me e boni takim me Trumpin, me u lazdru ka pak me atë gjuhën franqeze, me atë anglishtën franqeze, me deportu. Franca sot pa Gjermanin është sikur çdo shtet tjetër. Franca vetëm në hijen e Gjermanëve dhe të Gjermanisë mund të thirret ka njëherë në atë Francën e Napoleon Bonapartës, e Charles de Gaullit, e François Mitterrandit, e Chiracut, deri dikun, këta të fundit, po kështu. Si dhe që të jetë. Pyetja themelore pra bazë
e kësaj teme është: a është Izraeli ai që i tërheq fijet e politikës amerikane dhe lëviz apo e krijon politikën amerikane sipas interesave të veta, apo Izraeli është një kukull një kukull që luhet me te, tërhiqet me te, bëhet me te si pas interesave amerikane. Se cila është e vërteta dhe cilat janë, ose cila është e vërteta për ta shpjegue 2 minuta për fund në raportet e tanishme të Netanyahut me Donald Trump. Është fakt i pamohueshëm se me gjithë që Donald Trump është presidenti i parë në historinë e Amerikës që e barti e njohu Tel Avivin, Kudsin, Jerusalemin si kryeqytet i Izraelit, që e barti ambasadën amerikane aty, që kërkoi prej aleatëve të vet që t'i bojnë, t'i hapin ambasadët e tyre atje, e që e dëgjoj viç Kosova edhe një shtet dikon Pacifik atje, Samiza e madhe, askush tjetër. Është mase e vërtet se Trumpi, Amerika në kohën e Trumpit, e njohu sovranitetin Izraelit mbi lartësitë e Golanit të Siris. Është mase e vërtet se administrata e Trump e dopson dhe e godet rënd autoritetin palestines, duke janë ndërprer ndihmat materiale, duke e mbyllur zyren e OQP-s në Washington. Është mase e vërtet se Izraeli, SBA-ja, tani edhe në kohën e Donald Trump, e ka mbështetur pakusht me armë e me miliarda e me çka ju ka dasht Izraelit, me gjithë që të gjitha janë këto të vërteta, tani më ka ardhur koha që Donald Trump, për shkak të mentalitetit të tij afarist, për shkak të politikave të reja që po imponon në marrëdhënie ndërkombëtare, për shkak se do me realizu projektin e tij MAGA, Amerika e para, për shkak se po do me ndryshu e botën dhe me përfundu e ndryshimin e rendit të ri botëror, jo me nis, me përfundu e sa jo është nis, kohë më parë, me ndryshu e përfundimin, me përfundu e rendin e ri botëror, Donald Trump, kohëve të fundit është i ftohur të i mase. Janë të tendosura raportet me Netanyahun dhe me sa po shoh, Netanyahu është duke shkuar drejt atje ku gjykata penale ndërkombëtare është duke e ftuar. Nëse shpëtojnë palestinezët nga breshëria e plumbave, raketave dhe e gjenocidit të cilin është duke e kryer dhe masakrat, ushtria izraelite, nëse vazhdon kështu Donald Trump, unë mendoj se raportet e Izraelit me SBA-n po hynë në një periudhë krejtësisht tjetër. Nëse ju kujtohet në një video, se ndoshta e të prova ju kujtohet në një video, po vje fjala ashtu, në një video të kaluar, unë kam thënë se kur Trump fliste në atë periudhën parazgjedhore se do t'i ndalon në tokën deep state-in në Amerikë për të mos imponuar politikat si pas interesave të deep state-it në administratën e tij, do t'i zhduk, do t'i asgjëson kohë pas kohë me gjithë njerëzit e korruptuar në administratën e shtëpisë së bardhë, synim e ka pas me deep state globalistët të cilët udhëhiqen natyrisht nga grupe interesi, korporata të mëdha ekonomike që janë në dorën e hebrejve dhe izraelitëve, brenda SBA-ve dhe jashtë saj. Ftohja e tillë, me sa po shihet, nëse nuk ndodh ndonjë rotacion i 100%, ftohja e këtill me Izraelin për shkak të interesave në Golf, për shkak të interesave me Iranin, për shkak të luftës së tij me një armik shumë më të madh se Golfi, me Kinën,
unë pres ndryshime të ndjeshme midis politikës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit, pa marrë parasysh se kush do të vije në pushtet në Izrael pas shkuarjes së Netanyahut prapa grillave. Edhe nëse vje ndonjë shumë më paqësor se tani, politikat e Izraelit, pasi po kryet edhe puna e marrëveshjes së Abrahamit, të cilën e kërkon Donald Trump, unë mendoj se pozicioni i Izraelit në të ardhmen do të jetë më ndryshe se çka qenë deri më tani në raport me botën arabe dhe me muslimanët në përgjithësi. Deri në videon e radhës, mirëmbëjtje.